Vazhdojmë me inekuacionet lineare klasa 8. Në orën e kaluar kemi shpjeguar ekuacionet lineare dhe kemi marrë një orë të detyrave. Gjatë atij mësimi kemi tregu çka do të thotë fjala ekuacion dhe linear. Kemi thënë në vend të titullit ekuacione lineare mund të shënohet barazimet lineare, prandaj edhe në vend të titullit inekuacionet mund të shkruajmë jo barazimet. Zakonisht në përlibra ku gjejmë titullit ekuacione, shpeshherë shënohet edhe ekuacione lineare, ndërsa te inekuacionet nuk shënohet ashtu, edhe pse në realitet në shkolla fillore spjegohen vetëm inekuacione lineare. Nuk spjegohen inekuacionet e niveleve më të larta. Kjo është të bërë zakon për shkak se inekuacionet kanë zgjidhje më të komplikuar, po ashtu edhe paraqitje grafike kanë dukshëm më të komplikuar se ekuacionet. Është fjala për shkallën e njëjtë, lineare. E nëse kalohet në shkallë të tjera, për shembull ekuacionet ose inekuacionet jo lineare, ato kuadratike ose bikuadratike e tjera, atëherë përveç zgjidhjes, grafiku komplikohet edhe më shumë dukshëm. Prandaj gati që vetëm nëpër fakultete ku është matematika ka shpjegime të tilla. Unë këtu e kam shënuar një inekuacion linear. Pse është linear? Sepse x ka eksponentin 1 ose nuk ka eksponent të theksuar. Ana majtë është 2x minus 5, ana djathtë është 7. Pra 2x minus 5 më i madh se 7. Jo barazimet nga vijnë. Nëse themi y nuk është i barabartë me 3, atëherë ose y është më i vogël se 3 ose është më i madh se 3, sepse y nuk është i barabartë me 3. Leximet e ndeni, kjo lexohet y më i vogël se 3 prej majtës në të djathtën, ndërsa ana sjelltas lexohet 3 më i madh se y. Kjo lexohet y më i madh se 3, ndërsa ana sjelltas lexohet 3 më i vogël se y. Për me mbaj mend këta, kujtoni këtë figurë. Për shembull, nëse ju ndodh që rrallë të keni kontakt me jo barazimet, atëherë nxënësi e harron sidomos lexueshmërinë anasjellt. E ajo vlen vetëm te barazimet, kur themi y është baraz me 3, atëherë edhe 3 është baraz me y. Këtu kam marrë një rreth dhe 3 rrath më larg i hekim këta rrath prej shenjës më vogël dhe do të kemi një rreth më i vogël se 3 rrath ose një më pak se 3. Por leximi anasjellt 3 rrath më i madh se 1 ose 3 rrath më shumë se 1. Më i madh për shembull në aspektin e peshës ose cilësive të tjera. Po marrim zgjidhjen e këtij jo barazimi. Inekuacionet ose jo barazimet zgjidhen njësoj sikur ekuacionet. Të njohura dalin në anën e djathtë, të panjohurat në anën e majtë. Kemi 2 të panjohura, prandaj mbetin në anën e majtë, minus 5
kur del ne në anën tjetër është plus 5, 7 plus 5, 12, 2 është i lidhur me shumëzim, në anën tjetër del pjesëtim. 12 pjesëtim për 2 është 6, pra x-ja më i madh se 6. Po t'ishte ky ekuacion, këtu do të ndalej zgjidhja. Por te inekuacionet gjejmë edhe intervalin e zgjidhjeve. Kur themi x është më i madh se 6, atëherë kemi disa zgjidhje, ato janë 7, 8, 9, 10 e kështu me radhë. Nëse e bëjmë provën, mund të marrim vlera prej këtyre zgjidhjeve dhe i zëvendësojmë në vend të x-it. Për shembull, nëse x është 7, 2 herë 7. Nëse x është 8, 2 herë 8. Nëse x është 9, 2 herë 9 e kështu me radhë. Por x-i nuk mund të jetë 6, 2 herë 6, sepse nuk është zgjidhje detyrës. Detyra thot x është më i madh se 6. Pra 6 nuk lejohet. 5 nuk mund të jetë x-i. 4 nuk mund të jetë x-i. E kështu me radhë. Këtu mund të shihni disa prova, për shembull nëse x është 7, 2 herë 7. 14 minus 5, 9. A është 9 më i madh se 7? Po. Plotësohet kushti. Provojmë x-in 8, 2 herë 8 ngjajshëm del 11 më i madh se 7. A është e vërtet 11 më i madh se 7? Po. Do të thotë edhe 8 është zgjidhja e inekuacionit fillestar. Por përveç 7, 8, 9 që janë numra natyrore ose numra të plotë ose numra pa presje dhjetore, atëherë edhe 6.1 është zgjidhje detyrës, sepse x e më i madh se 6. Pranohet edhe 6.1. Pranohet edhe 6.2. Që për shembull këto kam provu një rast 6.5 në vend të x-it. 2 herë 6.5 minus 5. 2 herë 6.5 është 13 minus 5, 8. Është 8 më i madh se 7? Po. Atëherë do të thotë x-i është edhe 6.5. Nëse provojmë x-in 5, që është jashtë këtyre zgjidhjeve, atëherë do të kemi vend x-it 5, 2 herë 5 minus 5, 2 herë 5, 10, minus 5, 5. A është 5 më i madh se 7? Jo. Prandaj, nuk pranohet që x-i të jetë 5. Këtë jo barazim e kam shënu këtu, x-i më i madh se 6, dhe kam paraqit në grafik. Në grafik janë në bosh numerik i dinin spar janë numrat negativ, pastaj është 0, pastaj janë numrat pozitiv. Kur themi x-i më i madh se 6, atëherë cilët janë numrat më të mëdhenj se 6? Është 6.1, 6.2, e kështu me radhë 7, 8, deri në pafundësi. Pra e hjezojmë dhe themi x është element prej 6 deri në plus pafundësi. E kjo quhet zgjidhja e inekuacionit fillestar që e dham 2x minus 5 më i madh se 7. Pra, shihni këtu pika 6 ka mbet jashtë hjezimit. Te ky rast këtu pika 6 hyn brenda hjezimit. Keni mësuar në klasën e 6 ose në klasën e 7 se kemi këtu jo barazime. Më i vogël, më i madh, më i vogël ose baraz,
më i madh ose barës. Kini kujdes këtu të leximi, këtu lexohen më i vogël ose barës. Nuk lexohet më i vogël dhe barës. Këtë rast e keni x më i madh ose barës me 6. Cilët janë numrat më të mëdhej se 6? Më të mëdhej se 6 janë numrat në të djathtë. Pasi që është këtu ose barës, pika hin brenda hyjezimit. Pra, mbani mend sa herë ke jo barazim të tillë që quhen jo barazime jo rigoroze, atëherë kime shënu pikën brenda hyjezimit. Që për shembull, këtu nuk është i tillë, pika jashtë hyjezimit. Këtu ki pikën brenda hyjezimit, këtu ki pikën jashtë hyjezimit, këtu ki pikën brenda hyjezimit. Dhe në këtë rast, x është element prej 6 hyjezimi deri në plus pafundësi. Por me që pika është brenda hyjezimit, atëherë do të shënosh klapën e mesme, sepse pika është brenda hyjezimit. Ndërsa në pafundësin gjithmonë e shënojsh klapën e vogël, sepse pafundësin nuk mundemi të vendosim brenda hyjezimit. Nëse ke x më i vogël se 6, cilët numra janë më të vegjël se 6? Janë 5.9, 5.8, 5, 4, 3, 2, 1 e kështu me radhë. Këtu nuk e kemi ose barës, sikur këto shenjat, prandaj pika është jashtë hyjezimit. Dhe themi x është element prej minus pafundësisë deri në 6. Nëse kemi x më i vogël ose barës me 6, atëherë x e më i vogël se 6, më i vogël se 6 janë numrat në të majtë. Ose barës, pika brenda hyjezimit. Shënojmë x element prej minus pafundësisë deri në 6. Aty ndalet, por me që është ose barës, me që është pika brenda hyjezimit, këtu vendoset klapa mesme. Pra klapa vogël, klapa mesme. Këtu i keni disa raste të tjera, të cilat do t'ju duhen më shumë në klasën e 9, kur spjegohen inekuacionet me vlerë absolute, linare dhe ato, por unë i kam marrë vetëm shkurtimisht disa raste të tilla, sepse kur i dini ato që janë të nivele më të larta, atëherë më të thjeshtat i dini edhe më lehtë. Nëse e ki x ndërmjet 3 dhe 6, atëherë këtu i ki 2 jo barazime. Njëri është x më i madh se 3, tjetri është x më i vogël se 6. I vendos pikat 3 dhe 6, këto pika tjera mundemi edhe mos mi shënu, me rëndësi janë pikat 3 dhe 6. E lexojmë pjesën e parë. X-i është më i madh se 3. Më i madh se 3 është ana djathtë.
Këta numrat që janë në anën e djathtë janë më të madh se 3. Por këtu nuk është ose baraz, prandaj pika mbetet jashtë hyjëzimit. Leximi I pjesës tjetër x është më I vogël se 6. X më I vogël se 6, më të vegjël se numri 6 janë numrat në të majtë e tij. Me që këtu nuk është shenja ose baraz, atëherë 6 mbetet jashtë hyjëzimit. Dhe në këtë rast, aty ku takohen dy grafiket, quhet segmenti ose intervali I zgjidhjes dhe shënohet x element 3 deri në 6. Këtu nuk kemi përdor klapat e mesme, shkaku se pikat kanë mbetë jashtë hyjëzimit. Te ky rasti këtu, x është njëra pjesë x është më I madh ose baraz me 3, dhe leximi tjetër është pjesa tjetër x më I vogël se 6. E marrim pjesën e parë. X më I madh ose baraz me 3. X më I madh se 3 është ana e djathtë e numrit 3. Por me që është ose baraz, atëherë edhe pika 3 hin brenda hyjëzimit. X më I vogël se 6. Më I vogël se 6 është ana e majtë e numrit 6 dhe nuk kemi barazim këtu, prandaj pika 6 mbetet jashtë hyjëzimit. Dhe themi x është element I intervalit 3 deri në 6, por 3 është me klap të mesme dhe 6 është me klap të vogël, sepse 3 është brenda hyjëzimit, 6 është jashtë. Këtu e kemi një rast të ngjajshëm, vetëm se renditja këtu ishte 3-6, prej më të voglit të më I madhi, këtu është 5-3. Edhe pse këtu është 5 dhe 3 renditje ndryshe, në grafik duhet, edhe nëse nuk I shënoni këta numra nuk ka rëndësi, në grafik duhet 3 të jetë në anën e majtë, sepse është më I vogël se 5. E dini gjithmonë numrat që janë më të mëdhej në boshtë numerik vendosen në të djathtë, numrat që janë më të vegjël në të majtë. Njëra pjesë është x më I madh se 5. X më I madh se 5 është në të djathtë të numrit 5. Ose baraz, pika vendoset brenda hyjëzimit. Leximi I dytë, x më I vogël se 3. X më I vogël se 3 është ana majtë e numrit 3, sepse këtu është numri 2, 2 më I vogël se 3, numri 1, numri 0, kështu me radhë. Në këtë rast, nuk takohen intervalet sikur këtu, por ndahen në dy pjesë. Dhe hyjëzojmë dy intervalet x element prej minus infinite deri në 3 aty ndalet. Këtu ka pauzë, nuk ka zgjidhje. Vazhdon prej 5 deri në plus pafundësi. Këtu e shënon klapën e mesme, sepse pika 5 është brenda hyjëzimit, ndërsa pika 3 është jashtë hyjëzimit. Dhe çdo kund ku ka pafundësi shënohet klapa e vogël. Edhe ky është një rast I ngjajshëm me këta. 5-5, 3-3, më I vogël baraz x, vetëm se ndallon kjo shenja. Prandaj në këtë rast edhe 3 do të jetë brenda hyjëzimit, figura njëjtë, edhe 3 klapa mesme. Nëse e keni një rast si ky,
x ndërmjet 2 dhe minus 2, cili prej këtyre dy numrave është më i madh? 2 apo minus 2? Më i madh është 2, prandaj 2 shënohet në të djathtë, minus 2 në të majtë. Këtu kemi renditjen 2, 3, 4 e kështu me radhë, ndërsa majtas 2, 1, 0, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 e kështu me radhë. S'ka nevojë të shënojnë ata numra, më rëndësi është shënimi i këtyre dy numrave të cekura në detyrë. Njëra pjesë thot x është më i madh se 2. X më i madh se 2 është në të djathtë. Pika jashtë hjezimit, sepse këtu nuk e kemi shenjen sikur e kishim këtu. Dhe lezimi i dytë, pjesa dytë, është kjo këtu. X-i më i vogël se minus 2. X-i më i vogël se minus 2 është kjo pjesa. Këta janë numrat më të vegjël se numri minus 2. Por pika mbetet jashtë hjezimit, sepse nuk e kishim këtu këtë shenje, më i vogël se barës. Pra, shënohet x element prej minus infinit deri në minus 2. Shikoni hjezimin prej minus infinit deri në minus 2. Union vazhdon prej 2 deri në plus infinit. Deri në plus pafundësi. Nëse e keni këtë rastin këtu, atëherë si do t'i shënoni në grafik? Është më e madhe 5/2 apo minus 10/3? Më e madhe është 5/2 sepse është pozitive. Prandaj 5/2 shënohet në të djathtë, minus 10/3 në të majtë, dhe pastaj ndërtohet grafiku njësoj sikur tjerët. Por nëse keni një rast dy thysa pozitive, atëherë çka do të bëjmë për mi paraqit në boshtë numerik, cili vendoset në të majtë dhe cili në të djathtë? A është më e madhe 5/2 apo 10/3? Në vitet e mëparshme keni mësuar për krahasimin e thysave dhe keni gjetë emrosin e përbashkët e tyre, pastaj keni zgjeruar ato thysa në emros të përbashkët dhe pastaj cila prej thysave ka emrosin më të madh, ajo është më e madhe. Përmes me vepru në atë formë të gjatë, në rastet e tilla zakonisht shumëzoni kryqjas dhe do ta dini cila prej këtyre thysave është më e madhe. 3 herë 5, 3 herë 5, 15, 2 herë 10, 20. Pra cila është më e madhe? 20 apo 15? Është 20, prandaj 10/3 është më e madhe se 5/2 dhe shënohet në të djathtë. Por nëse i keni dy thysat negative, atëherë çka do të bëni? Nëse i keni minus 5/2 dhe minus 10/3, cila prej këtyre thysave është më e madhe? Spari ti mendosh se nuk ekzistojnë minusat dhe e gjesh cila është më e madhe. Me këtë formën e kryqëzimit, shumëzimit kryqjas, e gjesh se 10/3 është më e madhe se 5/2. Tash i vendos minusat edhe shenjën e ndryshon.
prej këtu të rrjedh se minus 5/2 është më e madhe, ndryshon shenja se minus 10/3. Detyra 1. Të zgjidhet inekuacioni 2x minus 5 plus x më i vogël barës me 6 plus x minus 1. I vendosim x-at në anën e majtë. Këtë detyrë shumë lehtë dini me zgjidh sepse zgjidhen sikur ekuacionet. 2x plus x është 3x. Ky x-i tjetër nuk ka drejt më mbledh me ta sepse është në anën tjetër. Prandaj kur del në anën e majtë bëhet negativ, minus x. 6 minus 1 është 5. 5 dhe minus 5 kur del në anën tjetër është plus 5. 5 plus 5 10, 3x minus x është 2x. 2 është i lidhur me shumëzim, kur del në anën tjetër del pjesëtim. 10 pjesëtim për 2, 5, x e më i vogël barës me 5, ndërton një bosh numerik, shënon numrin 5, x i më i vogël se 5, më i vogël se 5 janë numrat në të majtë, me që është ose barës, atëherë pika është brenda hjezinjit, pra nuk e shënon këtu. X element prej minus infinit, prej minus pafundësis deri në 5. Me që pika është brenda hjezinjit, atëherë këtu shënohet klapa mesme, këtu shënohet klapa vogël. Dhe kjo është zgjidhja e detyres. Kini kujdes kur ka numra negativ që janë të lidhura me ndryshorin, këtu apatëm një numër pozitiv, 2x, por nëse është minus 2x, atëherë shiko si do të veproni. Minus 2 është i lidhur me shumëzim, kur del në anën tjetër del i lidhur me pjesëtim, por shenja ndryshon. Ishte më e vogël ose baras dhe ndryshon, bëhet më e madhe ose baras. Pra, sa herë të keni numra negativ të lidhur për x-in, me shumëzim ose me pjesëtim, shenja ndryshon. Sa herë të keni të lidhura për x-in me plus ose me minus, numra negativ, shenja nuk ndryshon, sepse e pat këtu minus 5, ishte i lidhur për 2x-in, por ishte me minus, kur del në anën tjetër bëhet plus. Shenja ishte më e vogël ose baras, ka mbet më e vogël ose baras. Pra e përsëris, sa herë keni shumëzime të numrave negativ me ndryshoren dhe pjesëtime. Nëse është shumëzim anej del pjesëtim ai numër negativ, e merr edhe minusin me vete, dhe shenja ndryshon. Nëse është pjesëtim, për shembull x pjesëtim për minus 3, më i vogël se 5, tash këtu e ki minus 3 është i lidhur me pjesëtim, kur del në anën tjetër del i lidhur me shumëzim. 5 herë minus 3. Dhe shenja është më e vogël, bëhet më e madhe. Po t'ishte këtu shenja fillestare më e madhe, atëherë këtu do të bëhej më e vogël. Kjo vjen për shkak të shumëzimit të dy anëve me numrin minus 1. E dini se për shembull 5 është më i madh se 2. Nëse i shumëzoj dy anët me minus 1, atëherë do të jetë minus 5 minus 2, por shenja ndryshon. Dhe kjo është e vërtet, sepse në bosh numerik e dini,
minus 2 është më i madh se minus 5. Për shembull, nëse e keni boshtin numerik, këtu a minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, tani janë numrat pozitiv 2, e kështu me radhë, e shikoni që minus 5 është më i vogël se minus 2. Për detyrë shtëpie, vazhdojmë në Viber.